Babai Evisa Prekës e ndjente se diçka e keqe kishte ndodhur. Sapo zgjohet, kërkon fëmijët. Një javë pas aksidentit tragjik që i mori jetën bashkëshortit dhe tre fëmijëve të saj të mitur, 37 vjeçarja Evisa Preka është njoftuar nga jati për lajmin e kopshëm. Siç është bërë e ditur nga mediat, Preka ndodhet në spitalin e Durrësit në gjendje shumë të rënduar psikologjike, ndërsa së fundi babai i saj ka folur për situatën në të cilën ndodhet e bia. Vajza po lufton për jetën, është në gjendje shoku. Shteti duhet ta ndihmojë. Vajza do qëndrojë edhe 2-3 javë në spital, ka thënë Uredin Lika, duke kërkuar shtetin që të ofrojë rehabilitim për të bijen. Më tej, jati 37 vjeçares ka rrëfyer se ajo ndjente fatkeqësinë që kishte ndodhur. Vajza ndjente se diçka e keqe kishte ndodhur. Evisa pa të shoqin dhe dy fëmijët në tokë pas përplasjes, shpresonte që vajza e madhe të ishte mirë sapo zgjohet, kërkon fëmijët. Japin ilaçe dhe është në gjendje shumë të keqe shoku, është shprehur babai Evisës.